Në këtë video do t'ju njohim me 10 qenët më të mëdhej në botë. Kuçedra daneze, e njohur si giganti i ëndrave. Ky qen prej 70-90 kg është padyshim njëri prej qenëve më të mëdhej. Pastorët kaukazian janë të famshëm për peshën e tyre deri në 90 kg dhe këmbët e tyre të forta. Qeni i Pirineve është një tjetër qen i madh, i njohur për mbrojtjen e lehtësishme të bagëtive. Mastifi Napolitan është një qen i mëdhenj shumë në modë, i njohur për pamjen e tij të tmeshme. Qeni i Malit të Bernit është një tjetër qen i mëdhenj. Ai është i njohur për shpejtësinë e tij dhe forcën e madhe. Qeni i Saint Bernard është një hersh i madh dhe i butë. Ai është i njohur për ndihmën e tij në shpëtimin e jetës. Qeni i Newfoundland është një tjetër qen i mëdhenj, i njohur për aftësitë e tij në ujë. Qeni Anatolian Shepherd është një tjetër qen i mëdhenj, por ky është i njohur për mbrojtjen e tij të fuqishme të fermave. Qeni i Komondor është i madh dhe me gjoksin e gjerë. Ai është i njohur për flokët e tij të gjata dhe të ndryshkuara. Duke mbyllur listën, Mastifi Anglisht është një qen i mëdhenj me një trup të fortë. I njohur për durimin e tij, ai është një qen i mrekullueshëm. Këto janë 10 qenët më të mëdhenj në botë, secili me karakteristikat e tij unike. Kuçedra daneze është një qen i madh me një zemër edhe më të madhe. Pastorët kaukazian janë shumë të aftë dhe të përshtatshëm për punë. Qeni i Pirineve është një qen i madh që i pëlqen natyra. Mastifi Napolitan është një qen i mëdhenj që i duan fëmijët. Qeni i Malit të Bernit është i mrekullueshëm për familjet aktive. Qeni i Saint Bernard është një qen i butë dhe i dashuruar me njerëzit. Qeni i Newfoundland është një shpëtimtar natyror në ujë. Qeni i Anatolian Shepherd është një qen i mëdhenj dhe i aftë për mbrojtje. Qeni i Komondor është një qen i mëdhenj, i njohur për gjoksin e tij të gjerë. Dhe Mastifi Anglisht është një qen i madh dhe i fortë, i njohur për durimin e tij. Këta janë qenët më të mëdhenj në botë, të gjithë të bukur në mënyrën e tyre të veçantë. Është e vërtetë se madhësia nuk është gjithçka, por në rastin e këtyre qenëve, ajo është një pjesë e madhe e asaj që i bën të veçantë. Këta qenë janë jo vetëm të mëdhenj në madhësi, por edhe në zemër. Ata janë miqtë të mëdhenj, mbrojtës të mëdhenj dhe, mbi të gjitha, antarë të mëdhenj të familjes. Qenët e mëdhenj kanë shumë për të ofruar dhe janë të vlefshëm për çdo familje që është në gjendje t'i mbaj. Mirë po, ata kërkojnë angazhim, kujdes dhe dashuri. Është e rëndësishme të kuptoni se qenët e mëdhenj kanë nevoja të mëdha. Ata kanë nevojë për ushqim të mjaftueshëm, ushtrime dhe kujdes veterinari. Por gjithashtu kanë nevojë për dashuri, për kushtim dhe kohë. Përderisa të jeni të përgatitur për të përmbushur këto nevoja, qenët e mëdhenj mund të jenë një shtesë e mrekullueshme për familjen tuaj. Ata mund të jenë miqtë më të mirë, mbrojtësit më të mirë dhe anëtarët më të mirë të familjes. Pra, nëse jeni në kërkim të një qeni të madh, mos harroni të merrni parasysh ato që kemi përmendur në këtë video. Këto qenë janë të mëdhenj, por kërkojnë edhe një dashuri të madhe. Por në fund të fundit, a nuk është ajo që ne të gjithë dëshirojmë për qenët tanë? Një shtëpi plot dashuri, kujdes dhe përkushtim. Pra, nëse jeni gati të jepni të gjitha këto, atëherë ndoshta jeni gati për një qen të madh. Dhe mos harroni, madhësia nuk është gjithçka. Por në rastin e këtyre qenëve, ajo është një pjesë e madhe e asaj që i bën të veçantë. Dhe kjo është ajo që i bën ata të jenë qenët më të mëdhenj në botë.